Mirë, sekundur anonçova më herët, do të vijojmë të flasim për çështjen e reformës zgjedhore. Me mua është live tani analisti Artan Hoxha. Përshëndetje zoti Hoxha. Përshëndetje. Atëherë, e nisim nga zhvillimet e fundit për sa i përket tryezës së reformës zgjedhore, ndërsa pritej një takim në orën 17, ende është i paqartë nëse do të zhvillohet apo jo ai takimi i Këshillit Politik, por ajo që dihet dhe është parqartë edhe për gjatë ditës së sotme është angazhimi i ambasadorëve, veçanërisht i ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të ulur palët në tryezë. Një takim po zhvillohet edhe në këtë moment. Si e shihni në fakt gjithë angazhimin dhe gjithë mënyrën si po shkon në fakt çështja e reformës zgjedhore? Shoh që ka një përqendrim të lartë energjish, vëmendje dhe interesi që Këshilli Politik të konkludoj me një farë rezultati dhe mos të jetë një flus kësapune. Kjo është ajmë i mirë, thëmë. Kjo është ajmë i mirë që palët të vazhdojnë të jenë të ulura dhe që rezultati i pritshëm i këti këshili shihet me interes dhe për të po kontribuojnë edhe në nivellet më të lartë të bashkimit Europian edhe në përsa i përket faktorit Amerikan. Në Europë, në veçanti, vlerësohet edhe përfshirja e faktorit Gjerman. Pra të gjithë këto faktor ndërkombëtar, kontribuar edhe, koordinuar edhe me faktorët shqiptar, shënoj këtu që interesi për një produkt konstruktiv të Këshillit Politik, shfaqet i fort edhe mes shoqërisë civile shqiptare, pra nuk shihet se është një çështje vetëm dhe pastëtisht politike. Gjitha këto janë faktor në avantaj të një rezultate. Kjo nuk do të thotë që me patjetër do të kemi rezultat pozitiv. Uroj që të kemi një rezultat pozitiv për çështjet kardinale të sa shoqëtur reformë elektorale, por përpjekjet po bëhen, përpjekjet po bëhen dhe për te atij afati që u tha më parë që ishte 31 maj. Pra do thotë, gjithë sa palët të gjithë janë të angazhuar kaq shumë, do thotë që nuk janë të pashpresë. Në fakt, si pas jush, apo përshëndrohet debati tashmë të çështjet kardinale, kujtojmë që dy janë ndërpikat që janë shfaqur publikisht të paktën, që duket që ka mos dakordësi, është identifikimi biometrik dhe depolitizimi i administratës zgjedhore. Të dyja këto janë shumë të rëndësishme, veçanërisht identifikimi i sakt i njerëzve për të frenuar, për të eliminuar votimin fiktiv të individëve të cilët nuk gjenden fare në Shqipëri, nuk gjenden fare në atë zonë dhe të tjerë votojnë për ta. Ky mekanizëm abuzimi ka favorizuar në mënyrë asimetrike ata që janë në pushtet. Ndaj dhe opozita ka shumë interes që të avancojë me këtë pikë dhe përmes identifikimit elektronik të votuesve bëhet e pamundur që dikush që nuk është në Shqipëri, dikush që nuk paraqitet vetë në qendrën e votimit të mund të votohet në emrin e tij në mënyrë fiktive. Pra kjo është shumë e rëndësishme dhe do të frenonte goxha një tendencë për të abuzuar dhe mënyrë për të abuzuar me votë. Lidhur me administratën jo politike të zgjedhjeve, kjo do thoje që është thikë me dy presa. Sa që duket e bukur, aq duket e rrezikshme. Duket e bukur sepse një administratë e depolitizuar, sikur të ishte me të vërtetë e depolitizuar, do të kishte më pak friksione të atyre që kemi parë, atyre fërkimeve, atyre kundështive, vonesave, apo hileve, që tentojnë të bëjnë komisionerët e dy palëve. Pra në raport me sistemin bipartizan, do të kishte teorikisht ka avantaj. Gjithë çështja është, a do të kemi ne me të vërtet një administratë zgjedhore të depolitizuar, apo do të kemi një administratë zgjedhore të emëruar një anshmërisht nga forca politike në pushtet, edhe e shitur, e veshur me petkun e të depolitizuarës, por në këtë rast ne do të kishim një 100% politizim në favor vetëm të njerëzve. Mënyra si po zhvillohet ky debat, ku po shkon më shumë, si e shihni juve? Jo, do në rekomandimet e OSBE Odirit, është dhënë ky rekomandim, që administrata zgjedhore të mos jetë më bipartizane si që ka qenë, por të shndrohet në një administratë civile, në një administratë jo politike.
sikur të jetë të, sikur kjo të mundet, siç e thash, do të ishte mjaft e dobishme dhe shumë shumë e mirë, por gjithë pyetja është a është e mundur? Sepse ne sot jetojmë në një vend ku ne e di fare mirë që ne nuk kemi një polici të depolitizuar. Ne nuk kemi një administrat të depolitizuar. Ne nuk kemi as gjyqësor më tashmë të shtiruar nga diktati dhe ndikimi i qeverisë. Ne gjithnjë e më shumë në këto 4 vitet e qeverisjes së dytë të rilindjes, e kemi politizuar shtetin, e kemi politizuar në ekstrem në punësin civil. Mm-hmm. Kjo shihet në veprimet e përditshme, në veprimet e përditshme të institucioneve dhe të në punësin. Ndaj, administrata shtetërore ka shkuar në kundradhjedhje me logjikën e kohës. Sikur të kishim shkuar në rrjedhje në logjikën e kohën, mund të ishim në situatën ku me të vërtet ne mund të ndërtonim një administrat zgjedhore të papolitizuar. Për momentin unë them që kjo duket e pamundur. Çfarë mund ta bënte edhe në rrethanat e sotme një administratë zgjedhore të besueshme të papolitizuar? Do ta bënte ekzistenca e një qeverie provizore kujdestare e zgjedhjeve. Në rrethana ajo që është quajtur në fakt si qeveri kujdestare nga opozita, po duket sikur ka një lloj tërheqje, paktën kështu është lexuar, si e shihni ju? Nuk e bendoj që është tërheqje, por opozita po kërkon ato që janë të arsyeshme për të kërkuar dhe po ekspozon majorancën të thotë jo për gjërat e arsyeshme. Por që t'i kthehemi lidhjes administrate depolitizuar qeveri tranzitore, një qeveri që është jashtë gare, një qeveri me ministra të cilët nuk garën, nuk janë pjesë e garës elektorale, vetvetiu e çliron dhe bashkësinë në punësve të shtetit nga presioni, nga frika për të shërbyer pushtetit të rradhës gjatë zgjedhjeve. Dhe atëherë në këtë moment, po, me një proces të zgjedhjes rastësishme të në punësve të shtetit, mund të formoheshin fare mirë komisionet e depolitizuara, të cilat për shkak të rrethanave do të ishin pra të ftohta në raport me palët në garë. Këto dyja do të ishin për të kombinuar së bashku, por mendoj që nga të treja gjërat që tham, vlerësimi biometrik i votuesve do të ishte një shumë i dobishëm me rezultat mjaft pozitiv në eliminimin e një mundësie të madhe abuzimi. E dyta është i mundshëm sepse teknologjia sot është plotësisht e mundshme dhe nuk duke se do të jetë i vështirë. Keni parasysh u arrit të administroheshin me miliona aplikime online të shqiptarëve për me dalë me bëpazar gjatë pandemisë. Dhe është, do t'ishte justifikimi kot, do t'ishte një gënjeshtër me bisht nga anë qeverisë që të thonte që nuk qënë ka e mundur në 100% të qendrave të votimit të vendoset një aparat për të kontroluar atë shenjat e gishtit që janë është apo sështë personi në fjalë, personi dur. Kjo është plotësisht e mundur, dhe sështë as pak i komplikuar as nga ana teknike dhe teknologjike, por mua unë e shoh vetëm si një pretekst. Mundet qeveria mos ta pranoj këtë deri në fund. Ashtu se qeveria mund mos të pranoj deri në fund, edhe qeverinë tranzitore, dhe nga ana tjetër të insistoj deri në fund për të zbatuar me qëllime të mbrapshta atë që rekomandon ose bëjë e udiri, një administratë të depolitizuar, por që de facto do t'jetë totalisht e politizuar në favor të rilindjes. Nëse ndodhë kështu, ku e qon kjo agendën politike? Pra, nëse ndodhë kështu, si shpo thoni jo? Unë do thë këtë, unë është të gjë. Opozita do të bëjë, duhet, po bënd dhe duhet bëjë qëfar ka ajo në dorë për të quar drejtë përmisimeve ligjore, procedurale, teknologjike dhe metodologjike që paksojnë mundësit e manipulimit të zgjedhjeve nga qeveria. Por nga ana tjetër, qeveria do bëj më prestë të bëj gjithçka ka në dorë, që të bëj sa më pak të jetë mundur nga këto, dhe të bëj sa më shumë nga ato gjërat e tjera që i rrisin asaj shanses për të ndikuar rezultatin e arshëm të zgjedhjeve. Kjo për mua flet që kjo qeveri e ndjen dhe vetë që i ka ditët e numëruara, dhe atëherë kjo ndon përmes një procesi artificial
do siguroj një mandat të tretë që më duket me gjasa pothuajse zero, ose të minimizoj një humbje që në fakt pritet të jetë e thellë. Përmes këtyre mekanizmave, pra me mundësi abuzimi, kërkon që të paksoj humbjen e arshme. Unë dhe thoj që opozita duhet vijoj pra të bëj presionin maksimal, duke qenë në një linjë me të njëjtën gjatësi vale me faktorin ndërkombëtar. Opozita nuk kap si të dali më për zihet e arshme në kontrapedal me faktorin ndërkombëtar, si që ishte në rastin e vjetshëm, kur opozita nuk u fut në zgjedhje, përsa ndërkombëtarë thonin që duhet të futet në zgjedhje. Pra, opozita për muaj ka të gjitha shanse të fitojë zgjedhjet e arshme politike, bilec me rezultat të thellë, dhe pra e vetë, si thua, mekanizmi më anti-manipulim që ka opozita në dorë, është mobilizimi masiv i të gjithë faktorëve opozitar në shoqërinë shqiptare, të cili e ka ardhur shpirtin mbajtëmbës me këtë qeveri. Një vot masive në favor të opozitës kundra qeverisë është ilaçi më i mirë për çdo lloj manipulimi sistemi, rregullash zgjedhore. E qartë. Ndërsa jemi te kjo pikë, dhe kjo po vjen vetiu edhe për shkak të shumë faktorëve të tjerë politike dhe ekonomike. Ndërsa jemi te kjo pikë dhe ju e përmendët pak që opozita nuk duhet të shkojë më në zgjedhje kundër rrymës, le të themi të faktorit ndërkombëtar, duhet ndalem këtu te një deklaratë që ka bërë sot ose një thirrje, nëse mund të quhet e tillë, që ka bërë sot kryeministri Rama, i cili e ka cilësuar të pakonceptueshme lëvizjen e diplomatëve për çështjen e reformës zgjedhore në selitë diplomatike dhe u shpreh gatshëm se përzgjedhjen e problemeve të ulet me Bashën. A mund të vijë zgjidhja kështu? Unë them që kryeministri Rama donë që sa më pak të evidentohet pikërisht rezonanca pozitive që po shihet mes faktorit ndërkombëtar dhe opozitës shqiptare. Kryeministri i intereson që në qoftë se në një tryezë me tre faktor, ai, opozita dhe faktori ndërkombëtar rrezikon që të thotë opozita ka drejtë, atëherë është më mirë për të që opozita dhe që faktori ndërkombëtar të mos jetë. Dhe ai të jetë vetëm ball për ball me opozitën, pra si thua, fjala e tij kundër fjalës së tjetrit. Dhe jo me një faktor të tretë që fjala e të cilit në një farë mënyrë mund edhe ti ul pikën dhe ta nxjerr kryeministrin dhe qeverinë e tij si një faktor regresi dhe jo si një faktor progresi. Dhe kështu do ta shpjegoja dhe këtë deklaratë të sot. Në një farë mënyrë kjo duket ishi kështu si kjo duket kështu si simpatike, duket si hajde se i zgjidhim ne shqiptarët mes nesh, hajde ulemi ne së bashku, por jo çështjet e reformës zgjedhore nuk janë vetëm shqiptare, ato janë tashmë dhe kushte të përcaktuara nga Bashkimi Evropian për procesin e antarësimit, dhe nuk është vetëm reforma zgjedhore, po janë dhe 14 pika të tjera, siç është reforma në gjyqësorë edhe plot të tjera, mbi drejtat e njeriut tek shumë rrah. Dhe pra do thotë që siç jemi në një proces triangular, tre këndor, dy palë politike shqiptare dhe një palë ndërkombëtare, në shumë çështje do të jemi edhe në procesin që aq më shumë që kemi theksuar që bëhet fjalë midis dy palëve politike, ku njëra ja ka bërë goxha borxh tjetrës, historikisht ja kanë bërë borxh të dyja njëra tjetrës, dhe pra besimi nuk ekziston, dhe atëherë duhet gjithmonë një palë tretë që të jetë si thua edhe dëshmitarja. Po. Dhe dëshmitarja e gjërave të thëna, e premtimeve të dhëna, të mbajtura apo të pambajtura. E qartë. Duke u ndalur tek një tjetër çështje që po diskutohet jo pak, jo vetëm ditët e fundit, por le të themi më intensivisht ditët e fundit, është çështja e ndryshimit të sistemit zgjedhor. Në fakt është deklaruar të paktën nga majoranca qartë azi që kjo nuk futet në agendën e tryezës së Këshillit Politik, por nga ana tjetër kujtojmë ka pasur një propozim nga ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për një model tjetër të sistemit zgjedhor që ka të bëjë me modelin danez, por kështu ka pasur një propozim nga shoqëria civile për modelin që aplikohet, modelin e listave të hapura. Si e shihni në fakt
çështjen e ndryshimit të sistemit zgjedhor. Sa thelbësor është ky përpara zgjedhjeve të ardhshme? Në vlerësimin tim, ndryshimin e sistemit në kuptimin e raportit të zgjedhësit me të zgjedhurin, si mekanizëm votimi, si mënyrë zgjedhjes, nuk është e shoh si prioritare. Shoh shumë më tepër të rëndësishme ato çështje që folëm, pra identifikimi i saktë i zgjedhësve, kryerja e një procesi votimit të shiruar nga presioni i kandidatëve me dhe pa uniform, nga paraja e pastër apo e pisët që qarkullon në procesin zgjedhor dhe plot faktorë të tillë që deformojnë ose tentojnë të deformojnë vullnetin e votës. Kto ishin parsorë, ndërsa në raport me sistemin, të them të drejtën, unë kam qenë më ka pëlqyer ai sistem që kemi patur me 100 zona elektorale njëmbrore dhe me 40 deputet të dalë nga rezultati proporcional, një kombinim, pra një prerje e artë, një sistemi që duke fiksuar në që në 92-shin dhe pasaj dhe në kushtetutën e 98-s. Mendoj dojnë që asnjë sistem zgjedhor nuk ka një avantaj neto dhe të madh në raport me një sistem tjetër. Se cili sistem shfaq disa aspekte më të forta dhe disa aspekte më dobta se një sistem tjetër. Shumë mund themi fare qartë që sistemi aktual me zonat qarqet dhe me lista të mbyllura në rrethana të tjera të barabarta fuqizon rolin e liderit të partisë dhe dobson individualitetin dhe pambarësinë e deputetit. Ky sistem e ka këtë defekt. Nga anë tjetër, ky sistem ka plot avantajet të tjera, si që është balancimi rajonal, në çdo rajon kemi deputet që takojnë të dy ekravet politikës, pra nuk mbeten segmente elektorale të papërfaqësuara, tenton të jetë një mikstur mes, e afron më shumë deputetin në raport me sistemin proporcional kombëtar, por e largon në raport me sistemin majoritar me 100 zona. Pra ka një pozicion të tillë ndërmjetë, pra mund të numërojmë disa avantazhe dhe veti të mira të tij. Nga ana tjetër e tham që ka këtë defekt. Por ky defekt për shkakun do të kompensohet nga listat e hapura. Po, por tek e fundit edhe listat e hapura po kryetarët e partive do t'i bënin. Pikërisht ka dy teori në fakt që qarkullojnë. Njëra e cila si pas të cilës thuet nga dy palë të ndryshme, pra le theme, ose të pak të në dy palë, njëra si pas të cilës thuet që nga listat e hapura, nëse nuk hapen listat, pra përfiton Kryeministri Rama, ose Qeveria Rama, ose Rilindja, nga ana tjetër, ka një teori tjetër, si pas të cilës, nëse nuk hapet debati për çështjen e ndryshimit sistemi zgjedhor, sërish përfiton Kryeministri Rama, si e shini? Unë them të gjë që sistemi zgjedhor nuk përcakton rezultat. Sistemi zgjedhor përcakton marrëdhënien e qytetarit me shtetin, e votusit me të votuarin, e zgjedhësit me të zgjedhur. Dhe ka të bëjë pra me natyrën e shtetit. Duam një shtet ku të kemi më shumë rolin e kryeministrit, apo duam një shtet ku të kemi një parlament më të fuqishëm se sa ekzekutivi. Duam një shtet më të centralizuar, apo duam një shtet më të decentralizuar? Duam një shtet më unitar, apo duam një shtet më pak unitar? Ka të bëjë me këto, nuk ka të bëjë me rezultate zgjedhore. Kush argumenton që ndryshimi i sistemit favorizon një forcë politike nga tjetra, unë nuk i qëndroj këtij diskutimi. Por aspektin e përgjegjësisë morale të opozitës. Çështja e hapjes debatit për sistemin zgjedhor, a duhet ndodhë pikërisht në këtë moment ose përpara zgjedhjeve të ardhshme? Unë them të gjë që të gjithë sistemet që janë demokratike janë të moralshme. Nuk ka njëri të jetë më i moralshëm se tjetër.
Asnjëri prej tyre, siç e thash, nuk ka një avantazh neto të ndalushëm. Se po tishte se do kishte një sistem zgjedhor avantazh kaq të dukshëm saç pretendohet në raport me sistemet e tjera, atëherë s'do ekzistonin sistemet e tjera. Po historia e njerëzimit do kishte çuar vetëm ke një sistem zgjedhor. Ndërkohë që ne shohim në vende me kulturë të pa dyshushme demokratike, që kemi sisteme të ndryshme zgjedhore. Në vendet në proces demokratizimi kemi sisteme të ndryshme zgjedhore. Ndaj pra dhe do të themi që këto janë rezultatet të proceseve historike në këto vende, sesa të zgjedhjes avantazhit të momentit. Ska avantazhet momentit, nuk prodhon avantazhet momentit, themun, por ka vetëm një mënyrë se si ne e duam shtetin. Tu po, ja vlen pastaj të diskutojmë, por kjo kërkon një diskutim të çliruar nga emocioni i garës së ardhshme. E qartë. Çështjet e sistemit zgjedhor për mua duhet të jenë pjesë e kushtetutës. Dhe një nga gabimet që u bën në 2008-ën është duhet të jem pjesë e sistemit kushtetues. Dhe një nga gabimet që u bën në 2008-ën ishte që u modifikua sistemi zgjedhor pa prekur arkitekturën e shtetit. Ajo duhet shkojë në harmoni, sepse përndryshe pastaj kalojmë në disbalanca, në krijohen disbalanca dhe pastaj humbet ai parimi check and balance. Është qartë. Kur bëhet kushtetuta e 98-ës, sistemi zgjedhor që u trashëgua dhe nga 92-shi, ishte shumë i mirë ekuilibruar me aspektet e tjera të shtetit dhe me raportet mes tre pushteteve dhe me raportin mes pushtetit qendror dhe pushtetit vendor. I gjithë ngrejina kushtetuese ishte check and balance dhe në harmoni me mënyrën se si zhvilloheshin zgjedhjet në nivelin qendror dhe në nivelin vendor. Ndërhyrja e menjëhershme që u bë në 2008-ën ka krijuar disa çekuilibra, të cilat gradualisht filluan të prodhojnë dhe efekte. Dhe ne shohim sot e një shtet totalisht të zhbalancuar, që ka një pushtet ekzekutiv të kryeministrit të dal jashtë çdo lloj kontrolli dhe jashtë çdo lloj balance. Natyrisht këtu nuk është vetëm faj, nuk është faj i asaj që ndodhi në origjinë, por është edhe dizekuilibri politik që u prodhua në zgjedhjet e 2013-s, ku për herë të parë të gjithë pushtetin ekzekutiv e mori në dorë vetëm një forcë politike që formoi qeverinë. Për herë të parë mbas 2000, kam fjalën mbas 2005-s. Po. Sepse përpara kemi pasur këtë gjë, nuk është se kemi pasur para 2005-s. Kemi pasur 2001-shën, kemi pasur në 96. Është qartë. Në 97-ën kemi pasur në 92-shën, kur rezultati elektoral ka qenë i tillë që një parti politike mund ta formonte vetë në qeverinë. Por në momentin kur po mësoheshi me tre polaritet, biles me katër polaritet, jenë një moment dhe pushtetin në ekzekutive e merë vetëm një forcë politike. Do pasaj që ky pushtet vjen edhe me plot kriminalitet të angazhuar politikisht, dhe pasaj rrjedhin ngjarjet që detyrohet opozita të largohet nga parlamenti dhe atëherë kemi në këtë parlament totalisht të shpartaluar dhe që është vetëm një shtojtë e qeverisë. Ndodhë dhe që kemi një pushtet gjyqësor totalisht të shpartaluar, thonë se po reformohet, por në fakt është si shqiponja pa dy kokat, s'ka as gjykatën e lartë, s'ka as gjykatën kushtetuese. Dhe se që mund bëjë një shqiponjë pa dy koka, nuk është gjithetën vetëm se e pula e kjek nga këtë koka dhe lëviz në përbache rrogullisë së ande këtë. Pra kjo është gjendja e sotme dhe në këtë gjendje të sotme, të flasësh për sistemin zgjedhor është të luksit tepër, do thoja unë, ne na duan arritë objektiva shumë më të drejtë për drejta, që është maksimumi i mundshëm i ndeshmërisë së votës. Njëherë arritur kjo dhe rivendosje i një raporti politik më përfaqësues, më të ekuilibruar, e krijimit të një parlamenti të ri normal, e një parlamenti normal. Pas kësaj, themon, mund të rihapet çështja e ekuilibrave të pushteteve dhe mes tyre dhe e sistemit zgjedhor. Zoti Hoxha, ju falenderoj shumë për këtë bisedë. Mersi.